Queen Shock mi sad na Game Cost TV, harovani me. Unio meci, pobaš do ime Maksin, čka po mi interesan, či tu se jena tuju afru fundit, edhe mdohket edhe një 2-3 pjes, edhe kome ardh fundi i që sa i lojes. Pobaš do ime që tu, mustachos dangerous, Max. Pobaš do ime këtu, Queen Ambit. He is near. Po këtësejmë që su që të birë. Do të me thy që të derë. Po qysh me thy. Po këshim të... Falja. Me njere e kena kuptu qysh me thy. Ke shumë zërve që ta këshirë më qëtu mos po ko në i sy e diqka, ja. Tash këta e kena mbush me këtë energji jash zakonisht fort edhe veç e përmledhim derën. Më zdo të me marrë dhe këta me veti rastisht shkollave. Kuku. Qfar fati pata që këtëll, po thot me prek yn, me qëtë deren, po shkojmë. Qyku e kena një asin e alt, e kena edhe një dorez, mdo këtë qëtu qa poshtë, po provojmë pishtujt mja hi, opa. Ku merdë, këmë mërë vla? Ade ko. Gjuj! Zor, ko ka këtu du me thonë, mas pari duhet me hek qëto qenel. E hekim, porim qëtu qemi dis. Tëna e hekim këto edhe i presim qëta. Që vin. A ka mo? Ha. Po duvka me mendej qëtu. Po duvka diçka me pru qëtu. Që syni? Që aty na duhet me qiti diqka? Ose për t'ja fusim. Porim pak që t'u këqyri mos për bëhet diqka. Ha, që ka vjenë diqka. Që kjo ko akon? Shumë najs, Felix. Ku po në qërë që tash? Wow. A dhe mytë tash, mytë! Yes! Wow! E tash... Qka na vy neve... Që kjo për qëtë derë... Edhe kjo na vyn për... Aha... Veç një minutë... Se këtu kena pun me bodi qka na... Vështja...
mums nedēļa diskā pistūt. Es šodien školāt pipoštīt, ka tu mundamiem bēt. A, par pak. Mīr. Mīr, et aš mundamies viss to. Aš mundam... Eda čia dėrmės vį. Eda čia dėrmės vį. Et aš promisu, ja to dyrt. Tėra duot me maršėt. Kapė marimu. Jā. Es viņu mēlēķi dēr. Tad paimni dēr, napokšu jums kāpunā čet, čekā. Čo sūni? Sūni dūt mē mār čoštu. Sūni, sūni, taho, sūnin. Baš vam interesan se kuna štīn džetka maksi. Ne par šito sende, šito vende šum interesante. Priše. E, mir, ta žena dal dytin kat. Dytin kat. Pritni minut mu ishi me bodička. Aha. Ta zgoti njere që to mas shumëti, që ka që nështa mundet mu lidhë. Jo kështu. Po nështa kështu mundet mu lidhë. U lidhë. Tash, qështu që e, edhe këcejmë. E tash ka dole edhe dy dyrë nga kanë betë pa... Pa i ndreq. Kur him qëtu kuna qet. Që kjo është ajo që më ka pëlqy gjeste maksi? Ka dole. Mas pari, edhe i der në kam bet. Mas pari dëna që ta qështu që. Ete. E. Kjo s'na vynë mo. Ja. Zbon. E, po këto e bojm qështu që. Edhe e gjujm me këto. Peprishim. Po, hade kobre. Hajtë se qështu që pëndreqim. Që. Peprishim. Edhe pe marim qëtona. Mirë. Shumë bukur. Wow. Jo aty, Maxi. Poshtë. Mhm. Edhe i dera. Tash. Veç ka dore. Ta këshirë mi shtua e kena këtë qelbër të neve. Aha, mirë. So, është e gotë kjo. Po dalim në njëra që tona. Po mu ishim e ka përcy. E ka përcym. E, tash. Neve. Na interesën. Që kjo në ka interesu neve? Tash,
Sej. Kto je prišim? Emir. Dalje taš. Kape. Čašto. Mostaljujem. Eto ime da će der. Dot me men dupak. Upak po šum. Če je džete me li cop? Another piece. Wow. Če rekuj po na čet će taše. A to škola od pošion. Ko, ko na čit je. A da pojim kto na njere? Po tut me su i čat der. Mislim, on definitivno neve navin me hup čat der što. Pe bojim që ta që shtu veç mos t'bjen. Kështu pe bojim. Pse rave mërë djallë. Ajde tash. Edhe pak. Tash t'im. E, mirë. I një mëre. Po provojmë qështu mi ahi, po s'ka shansë deres. E, pe afrojmë pak. Jo pak, po shumë pe afrojmë. E, pishtujt. Jo, mëre. Yes! Bra. Ta shkrejt dyrë ti kena të thyme. E theva ke derë për kur gjohis s'na ka vyfte. Kry. Këto mirë nëse kisha mujt me hyp. Pse s'po muj me ka përcy tashpre. A dhe pe bojmë një qështu që. Dy ndrejse tash. Muj isha prej dyve me mundgjit që aty në derë. Ja. Zbën këtë. Yes! Unë gjithë shuj. Hajde maksi këto në hetë. Hetë ma shpejtë. Ha! Pohime. Qka tash? Do t'me shdry poshtë mos me dek. S'po mbrika kjo. Ku qëfar fati e? Po tash ku? Shumë o nelt. Kur zhjo veç pëzgatim që të konop qështu që edhe mu ishim u gjujt në to. Aaaa, që më qasi mull, veç pak me prish të majen, qysh e bona një herë unë e qëta.
Ai, šito taš. Bravo. Mus bier taš poš. Mus bier taš poš. Uuuu, po če kjo është? Miro është. E kena hakirat diqysh. Qërja vlaun e? Prej te bacin! Qëta shkëm të ardhë? Qëta shkëm neve na vynë? Me mytë qëta? Këtu ja qelim deren? Qa duhet me bo nga qëtu? Nuk mundem nga me ka përcy qëta. Prit. E, mirë. A, është që gatë kjo, a? A? Prit tash. Tash e kuptova. Na hinë kë, vironi. Prit, ashtë këta e qoj manel që shtu që, këta e lidhim sa manel. Prit. Sa mangusht. Qa ashtu. Ta është s'ma mërmenja që mundet me na hi këj kodoshi. Shmon, tum, bebe! E që përshkojmë poshtë ashtë, Max. Erdhëm të vlau, e. Is that you? I'm down here! I'll get you down! Uku, uku! Ta shna vynë që tu që... Për të ka dalë. U lidhë kjo, mirë. Po zhrypim njerë, po provojmë që shtu. Tash e prishim që ta. Tash mundem me zhryp, po atë dytin s'mundem me kap. Qa jo është aji dytin a mytë. Këta di qyshe kishë mytë, po ketë dytin qyshe. Aha, prit, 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 prit. Oh! Aha, prit. Po, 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 po. Ja qelem deren, ta shky kur hinë mranda na jam shelim deren. Hinë mranda. Apo hinë mranda. Jec? Po presim qëtu. Po këqyri me njerë që o ka bu. Nisu mranda tash. Ja veç që kena gjelë deren për neve. Veç me gjelë deren për neve. Që kjo është. Ta shu të regoju në juve. Kapi Max! Nuk po bën kjo me orë deri të këta.
se po ne i prishin. E, tash, veç ditën e mire kini. Ehe, qështë do një medal tash? Ta marë synin me. Aha, ma in ti nesër, veç ta marë synin me, to ne ju tregojnë e juve. Jeni noti këtina se po nashesh që tu tuar me Maxin. Ale tash? Ale rin, rin. E, ju në zona. Ma në fund në bas kreqësin me mundimeve po teshna me vla temen po s'po muj, ha? Wow, po vazhdoj me pjesin tjetër normal. Po vazhdoj me Maxin duhet me rutulu ton kohen. Op, op, nalu, nalu. Jeste poshtë, Max. Jeste poshtë, shtu i vlaun. Ta është në gjitu. O! Arre, arre, arre një ka një. Arre, arre. Ro. Vesh mos të mbjen vlaun, bas. Arre. Bra. Pa më do që akum hek vetën, ta është me vla. O, më shkoj vlau, ja. Aha, ka dalë dole. O, Diego vlau! E, Diego vlau! Aja tje më skoj. Sko Max, rriqa ty. Pëmarim tash, pëllidhim vlaçkon qështu që e. Ade vlaçko shko Zvicër. Ade ti. E tash. Uj, na vynë kështu. Me vyp une që tu që e. Osajt pëtërgoj mas pari vlaun. Aj shko ati, aj shko, shko. Qa është. Pëjtëm tash ti ka. Bra. Uj. Pëjtë ka dole. Këto e bojmë qështu që e direkt. E këto e bojmë qështu që e të nelte. Hadë hecë, hecë vlaçko. Hecë. Hecë. Ndiko ti, Maxin beson njëherë që të vrava nuk vraj një qinë herë. E, ka pushkojmë tash. Vë që ka dalje. A, së po bëjka me lidhë. Po
po duhet me lidh, po duhet fështiro me lidh. Aha. Nese bim. Ka dole tash. Kështu. Kështu, Tash ty të prishim. Jo këtona. Lile! Kvute! Gjuje! Ma! Ma mbeti vaçko! Qyqe? Hadi për pak, edhe njara gjuje! Ma nel! Për gjune edhe une nashta e kapi. Dhe të rinë kjo kështu. Prite. Prite vlaçkon. Prite. Kape. Aha! Dytë tash! Mbetëm dytë! Kapunet! Vlaçkon falj. Po! Oh. Na mundem e nxirë diska qëtu. Më stupim ko. Bra. Kape. E boju në qëtë punë. Beson një shokë se qëta shko me bo qëtë punë. Veç këshërëni. Veç këshërëni. Beson një. Herët. Në boju. E qëta shvala. Reqa ti tash. E tash për mua edhe sa fort problem. Ajde. Qysh me ngjit nalt. Aha. Ku që e kom lidh tash e? Krejt si spajdi duhet me shku. Mo! Këpu! E tash na duhet me mendu mirë që? Jo, jo. Mirë. Mirë. Tash. Këpute që to nëllë. Këpusi me të këto. Kapu. Të kapë në une në që to. E tash na mëmëre. Tash na e këpusim që to. Ale vale qa po bërtit një qëtu t'ju qajnë hava. Ku ku kështu shku e? Ku i ka dan e? Nalu. Syni,
Sunny. Çıkış mı kap Sunny? Pres. Svoban. He he, e taš, ta kopim njera na synin, atko. On zdi drejt mi zon, zdi përçka një ta syna heq. Tarzan jom bo, a? Aja ten kyt tash ke der mëre. Une pas na me thy deren, po mas pari duhet me thy qëto. To na janë dreqim kësej. Jo nuk, a dole. Edhe kjo bjen qëtu. Qa po bosh nërvaz ti. Ngra, këtu qite ujnë qështu që kështu atë të vrojmë ty shpejt tash mu më vynë ujnë el qështu që bravo. Shë ja qelim edhe këtë derë. A, që kjo ku pëqaj ka të nëllëte. Sorry, Felix. Aha. Tash mi qelë mu dyrë. Unë me vlaun bashkë punoj. Ku pojim tash zemra jeme. Kë ka vilë dhe i stash një 100 hera unë e tu e cilë qështu. Ka dare ti mës... Mës mu halit fort në për bombe ti. Miro që s'po mundet me mvra qërë dy ko kanelti. Tu duhet me mendu tash qysh mi vrana këta. Aha. Nice. Very nice. Very, very, very nice. Cool. Tash na duhet me shku atje. Gjuhë shpejt. Një e hekem. Mirë. Ejhi.
shkoja dhe kjoj lojt i durët. Ajt, et shpi. Et shpi. Et shpi. Hadi ko vla qko. E të përshkojmë bashkë të nëllëte. Hajde, hajde, nisë ti pari. Nisë si ma i rije. Ec, ko se vlaçko nuk të haron ty, ec. Ec atje. Ah, ku ma qeli pullën mu. Ta shun e këti. Veç ka dale, mos t'ngute. Mirë, kjo nuk është diçka fort. Diçka që me thonë njeri zërë. Oh! Ta shëqojmë. Jo ty. Ta shëqojmë ujnë kështu. Vlaçkon, reqa ty. Prit e bacin që tash. Vlaun tonë të madhin. Erdhë edhe vlau. Hadi tash mbaz vlaut. Hec. Këto duhet me lidh me kure gjun topin e elt. Prit. E, mirë. Ta shneve na duhet qërë këtu vulkan. Hajde ta shpeprojmë njerë. Duhet me lidh. Shpejt. E, tash duhet me këput. Tash! Lansirate! Tre pik! Sorry, Felix. Ku me dit ka është ashtu pjeglo, jem. Që di që to hekra që sh... Edhe shok, u kry kjo, ma mërmenja se ju ka pëllqy, mësërën me bo share, mësërën me bo like normal, mësërën me komentu edhe e shijem video në ashme.